Ta dizajnon të Albioni kuzhinën tonë sot, gjitha e gjelbër të është aty me perimet që ke kryuar, por aji është dizajneri propa në të themin posterave ikonik të firmave vendore dhe shumë logove të tjera, përshirë edhe grupe muzikore, rap grupe e loj-loj dizajn. E 79 vite është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe të flasim pak për punën e ti, nisur edhe nga filmi i fundit Rrugës, i Samir Karahodës, film kjo që udhtojnë drejt festivalit të Cannes, dhe po ashtu afishin ose posterin e ka dizajnuar vet Albioni. Përshëndetje, Albian, mirë mëngjes dhe më tutje, besoj është te ju mëngjesi i vonshëm tani. Po. Si të kemi sot? Shumë mirë, që dita hane, ditë me djelë, që është përshirë të dritarës. Je në New York, Albian, apo jo? Jam afë New York, po, jam një gjysore për New York. Je duke punu aktivisht me dizajn grafik atje, apo jo? Po, aktivisht për një dizajn grafik, punoj për një kompani në Kaliforni, edhe punoj për vete që kam punë private si rasi i filmit. Të Samirit? Pa. Sa koma pare ke mbaru posterin e Samirit? Pala, ndoshta para një tri ave kemi zgjell këtë verzion, unë punoj shumë verzione kërë punoj në poster, që ashtu ka qenë në posterat e kalium, më thoni bojmë 20-30 ndoshta, edhe pastaj vendosëve me një tri matë njëra që nga pëlqenë, pastaj një. Ashtë një procedur, paka shumë si kërë receta që e shiku ma herët, edhe posteri ka të njëtër komponente, dush mja da tipografi, dush imajët, tonin e posteri, shtu që ka se anët njajshme me shefat, se edhe dizajnerat janë një dhe shefi që punon në fund një kompozicion, që dhe njës dhe shijojnë me një mënyrë tjetër, ndërsa vizuelin këtë rast. E gatun ka daldole, edhe posterin. Albian, unë të kontaktuva pasi që kryeministri Kurti shkroj për ty e bëri një dedikim, dhe natyrisht është e veçantë kur një kryeministri cili do shtetë përmend një artist në veçanti, kryon një postim për të tregon punën e ti. Si unë dive ti kur e pe postimin? Po menoj, surprizë mirë, sa dhe në që ka ndodhë atje ju një 6 orë para neve, unë kërë ka pëstua e më kom qenë gjumë dështëta, po kërë që është me nxezë dhe i hapë dhe janë njësi shë ato notifikation të kuqe që diçka pas ka ndodhë, po nuk e ditë që ka ndodhë dhe i sa të në dhe e këshyra, dhe në që ka ndodhë atë. Të të njërës bërë bu menshën, të kanë bu komente pas taj me një herë me zemra e duar trokitje, duke përkroa punën tënde. Një loj, shumë njërës mund të kemë mësu nga kë postem, po të tjerët të cilët të njohen që prapa ju nuk është vetëm Rrugës, po plot firmave tjerë, posterat i punën të, është bu tradit, regjisort me të kontaktu vazhdimisht për punën e tyre, për ta prezentu punën finalet, themi tyre me onë të afishit ose posterit. Nuk e di, shala bo të adit, kësha pas të shirë me pas një koleksion të posterave që filmave shqiptarë, kom përnu shumë postera njëtë, edhe këtë në Amerikë përnoj shumë, po është një djenë komplet tjetër kur përnojnë diçka për Kosovë, edhe së përdi, po menoj me regjisort, kom të shirë me përnu se këta regjisort si Samiri, si Bleta Vasholi, Bleta Ziqiri, janë regjisor që e punojnë punën me pasion të madhe, dhe edhone, mendoj që edhone e punojnë që ka punojnë me pasion që e du këtë profesion shumë, edhe ndoshta që aty takovemi edhe kryojnë diçka një sen të tret, cilin është puna e përbash, po menoj ata e kam bo filmin, e kam bo ishë posterin, po nga njerë posteri është syra e filmin, të që është një komponent shumë i rëndësishëm. Në festivalet e mdo, botërore për Shqirë Kanën e Oscar, kanë shkuar posterat pikrisht të kryuar nga ti. Që ka ndodhë pasi që këta filma prezentohen, sepse natyrisht regjisorët lidhen më pastaj me botën kinematografike, atje vinë mundësi të reja, po që ka ndodhë për dizajnerët, është po kështu një mundësi e mirë kur posteri shkon në këto festivale, merë pastaj edhe ma shumë ndoshta kërkesa nga film bërës ndërkomtor? Po serin dimon filmin shumë, është që thashtë dhe marët është pasyria filmin, përshamë njërës, njo kretë njërës dhe shojnë filmin, po shumisa njërës dhe shojnë po serin, kështë që është shumë rëndësi me mëri, me pas një poster cili përshtatit edhe me filmin, i ka në gjyrat e filmet, e ka temën e filmet, po jo me dhonë
filmin. Apo kupton, nuk është ideja apo sferit me sfjegu filmin, është sfera vish që dikush me pa dhe me zgjatë në teresin. Qka është e mirë për dizajnera, është e mirë sepse është puna që të shijet në tërkomtarisht, është një sen që mundesh me majtë portfolio për gjatë për jetës, është ndoshtë ta inspirim për generatat e reja, kështë që ka shumë të mira edhe për dizajnera. Na u pëllëku Lidhja nga New Yorku me Albian nga Gicën. E kemi prapë? Albiana, më dëgjon prapë? Po, po. Se na u pëllëku për një moment Lidhja. Ke marrë ndo një ofertë pas prezentimeve në për festivalet mdoja me posterat e filmave vendora, po jo? Me lujtën firma? Jo, me atë dizajnë në posterin. Po menoj, unë postera po i shumë, adhen kështu që kom oferta ndryshme, po kom sa shumë të e punu një film për disa film bërës Izraelit, e diçka kështu që, po se dhja ka nërë dhe ato për e festivalit filmit, apo ka nërë për e... Punëve të para proke. Po. Nuk e dina asë njëra është direkt prej aty. Qka të pëlqen me dizajnu mas shumë të Albian, në qka mas mirë të njëhë është vetja, kur je të dizajnu diqka specifike? Po, unë e kom fillu këtë profesion pikërështë prej dashni që e kom pasë në postera, kër kemi qenë na generatat matreja, pa Instagrama, Facebooka, na i kemi pasë posterat në përmure, të filmave, të grupe muzikore, kështu që ajo ma ka zgju një farë, kura jo qysh në fillim kur kam qenë i vogël, edhe posterin do shta, edhe brende kom qenë me dizajnu shumë logo, kështu që. Prapë, ma humbe, linja. Këtu jam, po të gjaj. Po, më na shkëputet ko pas ko e zërin, do shta po na vjenë me ndë një shkëputje shumë të shkurt. E kje ndë një poster që e kje rujt prej rinis që t'ka inspiru në shta dhe në rukëtimin tënd artistik ma tutje, apo jo? Po më Prishtin po, da, i kom njësa posterat vjetri, i kom edhe njësa plakat vjetra të shqip, që janë të një gjmije pagarushën e në disa tjerë, që që më pëlqenë ato ajo tekstura vintage që e kam pasë dhe atë në ka një këshyri edhe në me futë në edhe pse i bojnë postera ta është kom qëtë një adhon një farë një gjyre që ka egzistu gjithë mu. Që po, kam shumë. Ki shumë këto në Prishtina, atje jo. Albion, une e pash intervjistën tënde para proke edhe me Valunin edhe mu duk shumë interesant që ke qenë pjesë me Norat edhe ke punu edhe dizajnin për albumin e Norave. Du pak me në ndoa dhe qëtë pjesë të historisë. Oh, ajo është nështë historia ma e mirë. Unë, adin nuk është ma sekret, unë jam një fan si madhi e Norave edhe jam i përmbushën që kom dha një kontribut në albumin ma legendar hip-hopit që mendoj deri tash këtë kohë, po mendoj që edhe shumë vite ma vonë e Norat kam me qenë si një pikë referense kur flitet për hip-hopin Shqip. Kështu që kam qenë pjesë ati albumit, jo vetëm me design, një kom shkrujtë të disa tekste, kam qenë me djenë të në konë se është inqizu në studio me të initet me Iliros producentin, kompozitorin, edhe kom qenë me djenë non-stop, adhe në gjdo kongë që inqizu kom qenë aty, edhe kom qenë tashtë njëri ma fatlum që ka egzistu, sepse ka qenë një moment për mu është historik i ati albumit. Okej, duke qenë që je jashtë Kosovës dhe ku nuk je brenda këtu me një lup që silësh, prej jashtë në duke të shetë gjithmonë ma mirë realitetin, qështë duke të dizajnin përgjësin Kosovë prej Amerikës, prej kanë vështrimet atje, tu e ditë që dhe shkollimin e ke bo jashtë vendit? Po, shkollimin e ku bo në Amerikë që është herët para luftës, dizajnin kanë qërët, gjithë shka është e rinë, në Kosovë nuk ka pasë dizajn para luftës, kanë qenë disa dizajnera ikonik që i dinë krejt, po nuk ka qenë edhe industria, nuk ka qenë Kosova kapitalizume qështë është sëtë, kështu që kemi jetu me një sistem këtë tjetër, ku adin nga u kanë servu reklamat prej ndoshta ishë Jugoslavis, kështu që nuk kemi pasë shumë dizajn. Dizajnin ka fillu për mu në basë luftës edhe me këshirë për 22-23 vjetë, 4 vjetë,
ka ecë shumë përpara, është sikur dita me natë, ka dizajnera shumë të mirë edhe i përcjellë edhe djemë të ri edhe vajza të reja edhe jam skuqi. Tani herë më bes me gojtë hapër, thamë, wow, që kjo është shumë e mirë. Rapo të pëlqen, që është po zhvillu dizajni me në kisha pas qef me të ftu në studio, kur do që jenë Kosovë, për me zhvillu natyrisht një bisedë më të gjatë, se sa kjo që ka në mundëson për mes internetit, edhe me s'jigu ma shumë edhe për dizajnin, për edhe për historinë tonë dhe rukëtimin edhe punë të tua, kështë që ftesa e hapër, kur do që t'jesh në Kosovë. Mujnë tjetër, jo ma tjekështë që shihemi shpejt. Shumë mirë, shumë shpejt pas kemi me u takuat. Herë faleminderit, të fala shqiptarëve në Amerikë. Faleminderit shumë, faleminderit. Na si që u takum këtë pas dite me Albionin, do të shihemi pra së shpejti në studion tonë.